E tani është koha për një këngëtare të njohur nga Suhareka që na ka prit atje e na ka tregu shumë sa i përket planeve të saj në muzikë, por dhe jo vetëm. Nuk po zbuloj asgjë, do e shijojmë ekskluzivitetin së bashku. Një këngëtare e re në moshë, por me karrierë në muzikë. Ajo ka filluar këtë profesion tash e 5 vite, por që premton shumë për të ardhmen. Prej zemret kam largu, kam nis bre me t'harru, s'ki me mujt me m'duru. Bëhet fjalë për Flora Morina, e cila ishte ftuar në Zoom. Ditën e nisi zakonisht me punë. Punojmë tash për moment jemi të marrë me projekte të reja muzikore. Jemi të kështu me pru diçka të mirë. Ajo më tutje thotë se baladat i do më shumë e nuk përjashton mundësinë që të publikojë edhe më shumë të tilla. Balada e gjej veten pak më shumë, e më flajnë më shumë baladat. Mirëpo, publiku mendoj që e ka prit ma mirë kongët ritmike, baladat ritmike. Nëse flasim për performancat live, ajo këtë gjë e konsideron pikë të fortë, duke theksuar se është më origjinale kur paraqitet në atë formë. E madje, dasmat i ka për qefi, i bën me shumë dashni dhe energji pozitive. Këndimi live, nina më rahat, jam vetja, është diçka ma e mirë që mujna me nxjerr, besoj. Fillimisht kur kom nis me knu, jam nis me qitë rrugëtim. Menojsha me dasma, ma mirë, me dasma, me neja. Po fillimisht kom vazhdu me dasma. Me neja s'kom fillu hala. Mendoj që është ma mirë që kjo drejtim. Morina thekson se aktualisht nuk i ka të caktuar bashkëpunëtorët. I thash fjalë të fundit, ama ty nuk ta ka një. Por ndihet e lirë që të punojë me producent që i cilëson të denjë për vokalin dhe projektet e saj. Ka rëndësi shumë me pas një staf shumë mirë, punoj ma shlirë, kam qef me pas komunikimin ma mirë, për me hecë puna ma mirë. Si çdo e re, edhe ajo ka ëndra që mezi pret t'i bëjë realitet. Por në realitetin që aktualisht e jetojmë, është e vështirë t'i rezistosh kohës dhe trysnisë së madhe. A e ka ndjerë konkurrencën Morina apo çka mendon për këtë pjesë? Për xhelozi, unë për vete nuk kam kërkon. Mendoj që ato që e ki për shembull ti ose një këngëtare tjetër, nuk mundet me ta marrë kërkush riskon. Apo kupton? Nuk kam, ama mendoj që ka shumë. Tash këtë kohë që jemi po ka. A të ka prek najherë ty kjo gjë? Jo. E këqyri me punu veç për vete, me ba diçka për vete, apo kupton, nuk e këqyri dikan tjetër. Nashta për të mirë po, muj me këqyri, ama jo me thonë se kjo, ose ai, po, e unë e jo. Së fundmi, atë e kemi parë në dy bashkëpunime me Xhavit Avdyli. Ekskluzivisht për emisionin Zoom, Flora tregon se si erdhi ideja për realizimin e këtyre projekteve. Me Xhavitin e kemi pas në dy projekte të vitit ri, kanë hecë shumë mirë. Përmes menaxhimit, kom ra në kontakt me Xhavitin, edhe jam pritë shumë mirë. A ka plane për duete të tjera, apo një po don me konë si solista? Po, kismet, kismet, po. Që s'kom vendos hala me kanë, që ishte, i kam do menime me kanë kam qef, po ndërkohë e shohim. Të pa të dua. Flora pohon faktin se aktualisht është beqare, arsyeja do ju befasoj. Për momentin jam me fokusume ma shumë te karriera jam, edhe nuk mendoj njëherë diçka. Jam e re hala, kisha pas që me fokusu veç te karriera për momentin. Ndërkohë e shohim.